هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Allahun e falenderoj nga I falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Sonte me lejen e Allahut Azza wa Jall do të flas rreth një fushë tjetër nga fushat e ambicjes së lartë. E kjo fushë është fusha në thirrje apo fusha e thirrjes në fen Allahut Azza wa Jall. Do thot sonte me lejen e Allahut do të flas për ambicjen e lartë për sa I përket davetit, për sa I përket thirrjes në fen Allahut Azza wa Jall. Ne gjithë e dimi se ata që thirrin në fen Allahut Azza wa Jall dallojnë njëri nga tjetri, sipas veprave dhe sipas thirrjes të cilën e bëjnë. Kjo varet krejtësisht nga ambicia e tyre. Sa më shumë që njeriu ka ambicie, aq më tepër është edhe veprimtaria e tij. Sa më pak ka ambicie, aq edhe më pak është edhe veprimtaria e tij. Do thotë kjo është një prej faktorëve kryesorë, sepse ka mundësi pastaj ndikojnë edhe situata ndryshme që njeriu mos ketë mundësi që të lëvizë, por sidoqoftë në përgjithësi, ambicia është ajo e cila dallon njeriu për sa I përket veprimtarisë, do thotë së tij. Ajo më shumti që përkujdeset një thirs, një musliman, është udhëzimi I njerëzve. Do thotë drejtimi I tyre për ka e mira, udhëzimi I tyre për ka e mira, udhëzimi I tyre për ka Islami. Dhe nëse njeriu I merr e lexon Kur'anin sado pak, ke për me po në suretun Nur se si Nuhi alayhis salam, brenga e tij kryesore ka qenë daveti. Gjithë pejgamberët e Allahut Azza wa Jall përgjithësi brenga e tyre ka qenë daveti. Do thotë prej atij momenti kur Allah Azza wa Jall e ka bë pejgamber dhe I ka zbrit pejgamberlloku, prej atij momenti e ka mbart mbi supet e tij amanetin e thirrjes në fen Allahut Azza wa Jall. Kjo ka qenë amanet, mirë po është edhe diçka tjetër që ne nuk e kuptojmë mirë. Është kuptimi I begatisë të cilën ta ka dhënë ty Allah Azza wa Jall. Allahu ka bërë musliman. E njeriu kur e do për veten e tij një të mirë dhe e ka shiju vetë atë mirë, atëherë ja do dhe tjetrit një të mirë. Edhe tjetrin do thotë do për me thirr në atë të cilën ai është tash. Do thotë ti je musliman, je I udhëzuar, shkon në xhami, e don Allahun, e don pejgamberin Allahut dhe e di se janë të vërtetë. Edhe e di se ti në veten tënde je I lumtur, sepse shpreson tek Allahu Azza wa Jall lumturinë në dunjë dhe në ahiret. E për tjetrin çfarë duhet që të kesh mendim ose çfarë duhet edhe që duash edhe ti për tjetrin, njëjtën të cilën ti e do. E kjo është një prej arsyeve dhe stimul I cili të nxit edhe ty do thotë që të shkosh edhe të afrohesh edhe tjetrin në fen Allahut Azza wa Jall. Kjo ka qenë brenga e pejgamberëve të Allahut Azza wa Jall, prej te Nuhi deri tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pastaj do thotë edhe njerëzve të mirë që I ka cekë Allahu Azza wa Jall në librin e tij, siç është rasti I besimtarit familjes Firaunit. Pastaj rasti atë njeriu I cili erdhi për një skaj qytetit kur I mbytën 3 pejgamberë që kishin pasur tek ata si popull, edhe pastaj I thirrin fen Allahut Azza wa Jall. Edhe pse ishin pejgamber, I mbytën I thon popullit im, çfarë po bani? I thirrin fen Allahut, e mbytën, pasi që e mbytën, a e dini çfarë kanë qenë fjalët e tij? Thot Allahu Azza wa Jall, thot kale ja lejte komi ja lemun. Thot po ta kishte di, thot populli im, bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Se Allahu Azza wa Jall mua më fali edhe më nderoj, më bëri prej atyre të cilët do thot I fisnikroi. Para mendoj, e mbytën e vran. Po na kishte vrarë neve ndokush, a kishim me shpresu për popullin ton, hajde edhe mesi jo. Sepse ne e urrejm dhe ne kishim e urrej do thot atë popull të cilët na bën një gjë të tillë. Mirë po ky njeri nuk e bëri një gjë të tillë. Ki tha, po ta kishte ditë populli im se çfarë mua më begatoi Zoti dhe më fali, do thot u adeshti prapse prap të mirën. Do thot që besimtari brenga preokupimi I tij është do thot thirrja në fen e Allahut Azza wa Jall. Nëse e merr dhe mediton listën e njerëzve burrave madhështor në Islam, do thot ke për me marr një listë prej të selefit deri sot. Ke për me pasë një gjë tek ata është e përbashkët. Sepse kanë mbet në atë listë, se sa e sa popull, sa e sa njerëzi musliman prej të pejgamberit Allah deri sot kanë jetu. Mirë po sa njihen nga ata nuk janë shumë. Pavarësisht do thot punës, pavarësisht do thot veprave, mirë po janë pak. E shkaj ka dallu këta që kanë mbet në atë listë, do thot historisë islame. Listë e burrave të mëj I ka dallu ambicia e tyre e lartë. Kjo ka qenë gjëja e tyre e përbashkët. Pavarësisht ulema, pavarësisht ibadetxhi, pavarësisht njerëzit mirë,
Pavarësisht do thotë kanë qenë prej atyre që kanë luftu, apo që e kanë ripërdri fen, qëllimi është do thotë që e kanë ripërdri sunetin e pejgamberit Allah me një kohë ku është përhap do thotë bidati, gjithë ata njerëz kush i ka ngrit? I ka ngrit do thotë ambicia e tyre e lartë. Baza, shembulltyra më e mirë për sa i përket bardhjes së brengës këtij amaneti ose në përgjithësi do thotë bardhjes së brengës ummetit është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do thotë pejgamberi Allahu azza wa jall ka qenë njeriu i cili ka bashkëngje bashk me musliman. Nuk ka pas breng, nuk ka pas dhembje, nuk ka pas vështirësi, vetëm se pejgamberi Allahu azza wa jall e ka ngjenë në trupin e tij. E për këtë arsye, thot Abdullah ibn Shaqiq thot se e pyeta Aishën radhiyallahu anha dhe i thash, e pejgamberi Allahu a shfal ulur? Ta Aisha radhiyallahu anha po, a shfal ulur atëre kur është lodh dhe është raskapit nga njerëzit. Do thot që brengat e tyre, vështirësitë e tyre, edhe mundimet e tyre pejgamberi Allahu gjithmonë ka qenë me ta. Edhe ka tentuar në forma të ndryshme që t'u largon atyre. E kjo pejgamberi Allahu padyshim se e ka lodh edhe e ka raskapit. E kur është lodh dhe raskapit, thot Aisha se atëre pejgamberi Allahu azza wa jall është fal do thot ulur. Hudhaifa radhiyallahu anhu për me ta bë me di çfarë do thot brengë ummetit. Thot se njerëzit shkonin e pyetnin pejgamberin Allahu për hajër dhe mirësi, kurse unë shkova e pyeta diçka tjetër. Që të përfitoj unë mi po përfitojnë edhe musliman breng për tjerë, jo vetëm se për veten e tij. Jo egoist. Thot shkova e pyeta pejgamberin Allahu azza wa jall për sherrin. I thash, ja Rasulullah, këtë njerëzit po të vinë po të pyesin për hajrin. Si më arrit deri tek ajo? Unë po të pyes për sherrin, si të largojmë prej asaj. Kohën e fitnave. E me këtë e mësoj veten, mirë po njëkohësisht dhe neve na përcjelli këtë mesazh, që ne do të ta shohim se si duhet që të bëhet bardhja ose që duhet që të bartet brenga për muslimanët dhe për ummetin. Meditoja mohimin e pejgamberit Allahu xha si ja mohoi luçën aty arabi, aty endaco. Shkoi sahabët e munduan atë aspekt do thotë bëri gabim. Edhe siç është tradit kur ban njëri gabim do thotë i folën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndryshe o sill me ta. Edhe në fund çfarë tha? O Zot, më shiron mua, edhe më shiroj Muhammedin, edhe askën tjetër përveç të dyve neve. Pejgamberi Allah çfarë i tha? I tha e zvoglove të gjërën, e ngushtove. Mos ban do vesh për mua, edhe për ty. Ban do për krejt muslimanët. Me një hadith që ceket se hadithi është i dopt, disa ulemat e kanë bërë hadithin e mirë, thotë se pejgamberi thuhet se pejgamberi sa më ka thënë se kush kërkon falje për muslimanët dhe muslimanët, Allahu ka përmishkruajt për çdo musliman dhe muslimane aty nga një të mirë. Mirë po hadithi do thotë tek disa nga dietarët është hadithi i dobët edhe nuk mirë si bosh, mirë po sidoqoftë ka mundësi që ta dëgjoni edhe disa nga ulemat hadithet e cekin se hadithi është i mirë. Sidoqoftë do thotë Enesi thot për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Pejgamberi Allahu thotë ka qenë njeriu më i mirë. Pejgamberi Allahu ka qenë njeriu më bujar. Pejgamberi Allahu ka qenë njeriu më trim. Edhe cek thotë se një nat prej natëve thotë banorët e Medinës e dëgjuan një zë, edhe u friksuan gjithë, edhe kur dolën, edhe u nisën ka drejtimi i zërit, kur shkuan atje tha e pon pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Kishte pas dal më herët. I ka paraprit gjithë. Kur e ka dëgju zërin, fillimisht pejgamberi Allahut ka dal. I pari pastaj kanë dal qerë. Edhe kur e ponu çuditën, mirë po pejgamberi Allahut çfarë ju tha? Tha mos u frikoni, mos u frikoni. Do thotë sikur se i thot do kujt me fjalë buta që largoi Afrikën sepse zonjë të rështushëm, e në këtë rast pejgamberi Allahut do thotë i qetësoi banorët e Medinës, mirë po e tregoi atë burrnin e tij. Do thotë atë ngjenjen me musliman. Thot pejgamberi Allahut me një ditë tjetër. Thot unë thot heci me vllajin tim musliman që të kryej aty një nevojë. E ka vllai im musliman, e ka një nevojë. Po pejgamberi Allahut unë të heci, thot është më mirë për mua se shkoj në itikaf te xhamia ime në Medinë do për 2 muaj. Para mendoj itikaf të bëj do thot në xhaminë e pejgamberit. Më mirë me largu një breng, një vështirësi vllavit tim musliman. Ne sot kur e kemi një problem, një breng, është problem me tregu njëri. Pra sy sa më janë e përhap muhabetin. Pra sy se më një herë ai shkon edhe fol diçka ti ndron fjalë. Ose shkon ban diçka e cila është absurd. Vetë se ti më janë shtrit dorën, krahun, ti shkon përkundrazi e lufton. Ose nëse nuk ke mundësi, e jo që mbetet luçja. Kjo është arma jote më e madhe, arma jote më e fuqishme për një vëllai musliman. E pejgamberi Allah paramendoni se si ka nxit besimtarin që të shkon edhe ti ndihmon vllavit vet ta ngjen me vështirësinë që e ka bashk, do thotë ti edhe ai. Madje thot pejgamberi se kush e largon nga besimtari një vështirësi, nga vështirësitë e dunjos, Allah do t'ia largojë atij vështirësi nga vështirësitë e ditës kiametit.
E nëse dëshiron që ditën e kiametit largohet ai problem, ai vështirësi, atëherë qëndro me vllavin tanë musliman. Ti çfarë brengë te muslimani, çfarë brengë, çfarë problemi është? Nuk janë vetëm se ato ne që i mendojmë nga dunjaja. Problemi është edhe diku tjetër. Problemi është edhe fetar. Ka mundësi do thotë që ai ka nevojë për dituri. Ka nevojë, nuk di me fal namazin, nuk di me marr abdes. Edhe për ata kjo është lehtësim për ta. E jo që ti kur e di begatin që Allah ka begatu, dhe ta ka mësu që me lexu. Ndokush nuk ka mundësi për me lexu, nuk ka parë me libra. Ndokush nuk di shkrim lexim. E ti elhamdulillah Allah subhanahu ti ka mësu gjitha ato. E jo që çka mbetet, atë mirësi që ty Allah ka begatu, që edhe ti të marrësh edhe ta shpërndosh. Mirë, po kush e shpërndon atë? E shpërndon ai njeriu i cili ka ambicie, ai njeriu i cili dëshiron ta fitojë xhenetin Allahut, i dëshiron gradat e xhenetit Allahut. Daveti nuk është i lehtë, daveti është i rënd, kemi për me pa më vonë si shembull do ta marrim Muhamedit, se si ka qenë fitna e tij në sprovën më të madhe kur ka qenë imami, se si ka qëndruar ai. Vështirësitë janë. Ne kemi një problem sot me dal një fletush me shpërndon për Allah. Sepse thot po mjen turp, po mjen marrën me pa tjetër filoni dhe alani. Kjo është realiteti jon, me thon merre bani një vepër për Allah, vjen turp, ose thot nuk kam kohë, mi thon hajde po shkojmë po pim kafe, nuk ka as problem. Hajde po dalmi diçka për dëfrim, nuk ka as problem. Gjitha i ban, mirë po kur është pyetje daveti, askundi nuk është. E po mirë këtë begati që ta ka dhënë ty Allahu, a ka qenë dokush i sebeb? Ka mundësi ka qenë dokush i sebeb. Edhe ti bëhu sebeb për ti kanë. Ashtu siç ka qenë dokushi për ty, do thotë sebeb. Thot Abdul Karim Eri Umeje, thot për mua, thot unë ta largoj një njeri nga mendimi i keq është shumë më i mirë për mua se sa të shkoj të baj itikaf një muaj. Thot Fatimia bija Abdul Melikut, halifës për burrin e vet Omer ibn Abdulazizit. Thot kur u bë halife, thot trupin e tij e kishte musliman. Mendjen e kishte në çështjet në zgjidhjen e problemeve të tyre. S'ka pas kohë njeriu të rrijë me familje të bëjë ibadet. Natën e ka shfrytzuar për ibadet. Tan ditën ka qenë i shqetësuar me brengat e muslimanëve. Kurse thot Ebu Uthman she Hoxha Imam Bukharit, thot nuk ka njeri i cili ka kërkuar prej mua ndonjë nevojë vetëm se unë nëse kam pas mundësi ta bëj, unë jam ngrit edhe i kam ndihmu. Nëse jo, me të hodhat e mia. Nëse jo, kam kërkuar nga vllazit musliman të ndihmoj. Nëse jo, kam shkuar te sultani, kam kërkuar vetëm e vetëm që të ndihmoj atij. Nuk ka shkuar te sultani për me marr pozitë. Nuk ka shkuar te sultani për me qenë i tij. Ka shku për me ndihmu vllavit të tij musliman. Se jo çdo kush shkon taj është alim i tij. Do thot qëllimi është se ka shku për të ndihmu do thot një vllavit musliman. Kurse thot Leith ibn Isa, thuhet përcillet për të se uleshte për çështje pyetjeve dhe vinin e pyeshin pasi që e krynte uleshte për çështjet e nevojës muslimanit. Kush kishte nevojë? Nuk kishte nevojë të madhe apo të vogël, vetëm se tentonte dhe mundoheshte që të dilte asoj do thot në krah. Kurse thot nana e Muhammed Rashid Reda, rahimullah, thot, nana e vet e ka përcjell birin e vet se është tepër u mërzite për musliman kur dëgjonte për një fatkeqësi, tepër. Edhe një ditë për ditëve po aq shumë të mërzitëm e i tha, "Ha birim, ta çka është problemi? Ta mos e kanë dëmtu ose mos e kanë ose mos ka vdekje musliman kim se i mërzit aq shumë." Do thot breng e cila e ka prek në shpirtin e tij, ka bashk me vllaznit ose me vllavin e tij musliman. Një gjë e cila neve sot na mungon. Ne shohim sot muslimanë bujnë, torturohen, mundohen, problem, ne nuk gjejmë kurrë në zemrat e tona. As për gëzim, as për hidrim. Ne nuk kemi thjesht ndjenja. Ne nuk dimë as thjesht si ndjejmë. Kjo është problemi jon. Do thotë që besimtari duhet fillimisht që vetë disohet. Pa lëvizje nuk ka davet. Daveti nuk bëhet të flet. Daveti nuk bëhet dembel, nuk bëhet përtac. Nuk bëhet të ne gjithë ditën në shtëpi. Nuk bëhet të ne gjithë ditën me një vend, jo. Pa që të lëvizje. Lëvizja është lindje. Kurse heshtja ose ngecja është sterilitet, siç e thonë disa. Madje thonë se lëvizja në fjalorin e davetxhies së thirrësit është jetë, kurse ndalja është vdekje për ta. Thuhet se lëvizja, qëllimi i lëvizjes është të thotë trupi, daveti, puna, thotë është fillim, kurse ngecja është mbarim, përfundohet me atë. Nëse ke mbet deri aty do thotë ke mbet. Me lëvizje është për hap Islami. Po mos kishte qenë lëvizje gjeneratave të para, Islami nuk kishte pas për marrë deri tek na. Po mos kishte qenë lëvizje atyre në për gjitha vendet e botës, ta përhapin dritën e diellit Islamit në për tan botën, sot nuk kishte qenë Islami deri këtu. Pa ata kanë dalë, nuk kanë ndejt me një vend, kanë lëviz, sepse e kanë ditë shumë mirë se lëvizja e tyre është për hajr vallaj, kanë dashur hajrin. Kanë dashur ta përhapin tauhidin, edhe ta largojnë shirkun,
Edhe njerëzit i thrasin natë të cilën e dojnë për vete xhenetin e Allahut. Kjo ka qenë synimi i tyre. Prandaj i kanë lënë familjet, i kanë lënë fëmijët, i kanë lënë, do thot, familjarët e afër, na për borë, na për shi, na për ftohtë, na për nxehtë, s'ka pas pengesa për ta. I kanë shfrytzuar gjitha për hir të Allahut xhel. Gjitha. Ti nuk ke mundësi sot për hir të Allahut xhel me bë diçka. Thjesht një punë më të vogël, me ders. Ose me bë, do thot, një veprimtari e cila është e thjeshtë. Mirë, po ndoshta tek Allahu shumë më. Thot Imam Shafiu kur flet për çështjen e lëvizjes, Imam Shafiu thot se unë e du, e ka shkruar disa vargje, po nda zeki shkurt, e cek thot se unë e du lëvizjen, e dashuroj aq fort, ishk do thot dashuri e fort në arabisht. Thot unë e dashuroj, kurse thot e urrej thot dembelin edhe përtacin, edhe shëmbollen heshën apo ngecjen me një vend me një ujë i cili nuk rreth, edhe uji i cili nuk rreth do thot prishet. Dhe po ashtu e vërteton me luanin, thot se luani thot nëse nuk lëvizën për me marr ushqim, thot atëre ka për me vdek. Thot njashtu do thot edhe shigjeta, nëse nuk del prej vendit ku është, edhe nuk vendohet në harkun, edhe nuk niset, nuk ka për me shku deri te qëllimi. Ti e ke një qëllim, e ke një synim, ti e do për filanin islamin, ose e do khairin dhe mirësinë për popullin tanë, mirë, po nëse ti nuk lëvizën, si ka për me ardhur? Ajo nuk ka mundësi për me ardhur. Patjetër duhesh për me lëviz. Andaj edhe Allahu xhel kur i zbriti pejgamberit Allahut i tha ja eyyuhal mudaththir, o ti i mbuluar, i mbështjellur, kum fa andir. Çohu edhe thot thir paralajmëro. Çohu edhe paralajmëro. Kurse ata gjelmosha që ishin në shpellë në suratul Kahf, thot Allahu xhel wa rabatna la qulubihim id qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard. Fa Allahu xhel tha se ne u afërcuam zemrat atyre kur u ngritën dhe thanë se ne, Zoti jon, është Zoti i tokës edhe i qiejve. Do thot momentin kur janë ngrit, Allahu xhel thot se ne, në ato momente kur thanë ata se ne Zot e kemi Allahun dhe nuk adhurojmë dikë tjetër jashtë Allahut, thot se ne u afërcuam atyre zemrat, do thot që me davetin tan, me lëvizjen tënde kush forcohet? Imani jot. Imani jot. Nëse ti nuk thret, dije se do të dështosh, do të zbehet imani, do zbehen veprat. Kur thret në fenë Allahut azza wa jall forcohet imani. E do thot lëvizja patjetër çka duhet. Lëvizja çka stimulon? Stimulon do thot ngritje shpirtërore, ta ngjall zemrën. E do thot ajo ngritje shpirtërore patjetër duhet që të ekziston ku në zemrën tona. Përndryshe do thot ato do të vdesin. Andaj Allahu tha kul hadi sabili, thuaj se kjo është rruga ime, edu ila Allah ila basira. Unë thras në fenë Allahut me dituri, ana wa man itabani. Unë edhe ata që më pasojnë mua. Prandaj thonte Kelbi, thonte hak e ka çdo njeri i cili e pason pejgamberin Allahu xhel, që thirrën në atë në të cilën thiri pejgamberi i Allahut azza xhel, edhe do thot ishte në atë rrugë. Prandaj thonte pejgamberi sa thonte belligu anni walau aya. Thot përcjellni prej meje qoftë edhe një ajet. Edhe një ajet, përcjellë. Aq sa di. Nuk ka patjetër do thot që ti me ditë shumë për me përcjell, jo. E ke mësuar një ajet, atë përcjellë. Përcjellë, çoj mesazhin fe, çoj do thot mesazhin deri në vend. Madje thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu i ndriçon fytyrën atij njeriu i cili e dëgjon një hadith. Një fjalë timën pastaj merr edhe për hap tjetrin. Ndoshta ai i cili e dëgjon do ta kupton më mirë se ai i cili e transmeton. Sepse ka mundësi që ti e dëgjon një fjalë, një hadith apo një ajet e transmeton, tjetri është më e kupton më mirë dhe më qartë se sa ti që e transmeton. Andaj do thot mos e ndal, do thot atë edhe transmetoj, do thot një gjë të tillë. Imam Ghazali rahimullah i ka thënë disa fjalë, ndërto fjalë të artë dëgjoni çka thot. Thot Imam Ghazali thot dini, për ata njerëzit që mendojnë se ndeja në shtëpi në kohën e disa kohra, do thot është më mirë se sa me dal jashtë edhe me thirr në fenë Allahu xhel. Thot Imam Ghazali thot dije për fjalët që i ka thënë përgjithësi, thot se ai njeriu i cili rrin në shtëpi, edhe nuk del për shtëpisë së tij, le ta di se për jashtë ka shumë harame. Në çdo kohë haramet ekzistojnë. Edhe thot një numër i madh i tyre janë ignorant, edhe nuk e din as kushet e namazit. Nuk e din as namazet. Thot Imam Ghazali kjo është për qytetet. Po mos flasim për fshatrat edhe për vende më të larta. Edhe cek Imam Ghazali për atyre thot endacaka do të jetojnë në bashkëtira. Pastaj turkmanët edhe kurtët, edhe thot grupet e qera të njerëzve. Në atë periudhë thot që kanë jetuar. Thot
Detyrim është që çdo njeri, çdo imam i xhamis, ose çdo xhami të ketë vendin e tyre ta ketë nga një faqih, nga një njeri i cili e njeh fen, sadopak bën namazin me ta mësuar, ta ketë edhe ta përcjellë mesazhin e fesë Allahu xhel. Ti mësoj njerëzit hajt, tu mësoj atyre abdesin, tu mësoj namazin, patjetër thotë ashtu. Edhe kështu do ta përhapë fen Allahu dhe do t'i mësoj njerëzit në fen e Allahut azza wa jall. Kurse Ibn Taymija rahimullah kur e komenton ajetin ja el mudaththir kum fa andir, thot Ibn Taymija thot është detyrim për ummetin që ta përcjellin mesazhin i cili ka zbrit, edhe të paralajmërojnë në atë të cilën ka paralajmëruar Allahu azza wa jall. Prandaj tha Allahu azza wa jall falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun yatafaqqahu fi din wal yundhir qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Do thot që me këtë na bën me dije se besimtari duhet që shkon ta mëson fen, pastaj të kthehet edhe ta përcjellë mesazhin e Allahut dhe thot kur e dëgjuan gjin Kur'anin than wallau ila qaumihim mundhirin, u kthyen tek popujt e tyre si paralajmërues. Do thot kur e dëgjuan fillimin gjin librin e Allahut Kur'anin, ata pastaj kur e kuptuan realitetin u kthyen tek gjint edhe filluan që t'i paralajmërojnë, do thot për ajetet që kanë zbritur. Thot Ibn al-Qayyim rahimullah, thot përcjellja e sunnetit pejgamberit Allahut azza wa jall. Thot deri tek ummeti është më e mirë se sa drejtimi i shigjetave ka qafa e armikut. Sepse thot drejtimin e shigjetave ka qafa e armikut ka mundësi ta bëjë çdo kush, kurse sunnetin e pejgamberit Allahut nuk ka mundësi ta bëjë përveç se ai i cili është trashëgimtar i pejgamberëve të Allahut azza wa jall. E andaj thot Ibn al-Qayyim thot Allahu na bëftë neve edhe juve thot edhe na mundsof që të jemi do thot prej atyre. E me këtë na bën me dije besimtari qartë ta kuptojë një çështje, çështjen e asketizmit. Se asketizmi nuk do thotë që ti të rresh në shtëpi, kurse për jashtë ta nditën bëjnë kurvri. Nuk do thotë që ti të rresh shtëpi ta ruash veten, kurse familjarët edhe populli jot do thotë janë devijum. Asketizëm nuk, kjo është asketizëm i rreshëm. Asketizëm i vërtetë është që ti e njeh Zotin tan, edhe je nis drejt Zotit tan, edhe del jashtë përzihesh me njerëzit me qëllim që ti t'u mësosh atyre fen. Normalisht është anon, nuk ka që lehtë. Mirë po, ai i cili rrin në shtëpinë e tij, edhe nuk del që thirrën fen Allahut, edhe pretendon se kjo është më e mira, me pretesë se kjo është asketizëm, kjo është asketizëm, një asketizëm i risi. Për arsye se ky njeri është frikasak në esencë. Njeriu duhet me qenë trim, ai i cili del edhe thret në fen Allahut është trim. Pejgamberët e Allahut kanë qenë trim, nuk janë friksu. Pejgamberi i Allahut azza wa jall fillimisht ka qenë vet, nuk e ka posë askënd, përveç Allahut azza wa jall. Mirë po nuk kanë det në shtëpinë e tij dhe për mi thirr ata, jo. Nuk është davetxhi ai i cili pret që njerëzit t'i vinë tek ai, jo. Është ai i cili do thotë shkon deri tek ata, sepse ata kanë nevojë për ty. Ata kanë nevojë për ty. Edhe ti ke shumë nevojë për ta. E duhesh me përcjell atë mesazh, me shku tek ata. Sa shumë le që ti të mbyllësh, mirë po, kush ta ka po hajrin ty? Askush. Dobia jote do thotë ka qenë shumë e pak. Andaj edhe tek Muhammed Ahmed el-Rashid thotë nuk i takon një davetxhies, një thirrësit. Thotë do shprohet nëse nuk ka mundësi që të falesh shumë namaz natë, edhe të lexohet thotë nga Kur'ani. Sepse thotë daveti i cili bëhet edhe të cilën e bën është shumë madhështor. Për arsye se daveti merr kohë, është e vërtet, të lodh. S'ke mundësi ti sikur se qet më ngrit natën ndoshta, ose me bësh shumë hatme sikur se qet, ose diçka me ndet, sakrifikon shumë gjëra. Mirë po veprën të cilën ti e bën, do thotë është shumë madhështore. Po mos kishte qenë thirrsi, davetxhia, ai i cili ka përcjell mesazhin në kohën e pejgamberit Allahu xhel. E dini shumë mirë rastin i cili e ndacak ai arabi për shkretire. Erdhi tek pejgamberi Allahu xhel. Dhe kur erdhi tek pejgamberi Allahu i tha ja Muhammed, ta mësoma Islami, shka është Islami? Pejgamberi Allahut ja sqaroi. Pastaj tha, "Shtoj?" Tha, "Jo, mos shto." I tha atëherë, tha, "Unë as nuk do të shtoj, as nuk do të paksoj." Kaç? Me kaç fitot xheneti. Mirë po shka i tha? Fillimisht i tha, "O Muhammed, tha na erdhi tha i dërguari i jot." Do thotë që ka pas njerëz që kanë dalë, kanë përcjell mesazhin e pejgamberit Allahut. Nuk kanë ndej shtëpi. Po të kishin ndejt ata në shtëpinë Medinë, atë kishte pas me përcjell mesazhin e pejgamberit Allahut. Jo. Mirë pa ata dulën në përshkërtin, në shilan krejt, me familje, me gjitha shkajpatën, ta përcjellin mesazhin e Allahut azza wa jall. Edhe kjo ishte sebeb që ai njeri ta braktisë vendin e tij, të vijë deri tek Medinë, deri në Medinë, edhe ta pyete pejgamberin Allahut dhe t'i thosë se o Muhammed, kallëzo më shka është Islami. E do thotë që patjetër duhet lëvizje. Nëse nuk ka lëvizje, atëherë do të ketë vdekje. Mos lëvizja është vdekje. Lëvizja është gjallërim, është jetë. Andaj thotë Amir e Shabi, thotë se disa njerëz thotë dulën thotë prej Kufës, edhe shkuan me një vend edhe filluan që ta adhurojnë Allahun azza wa jall.
e mori vesh Abdullah ibn Mesudi. Edhe kur e kuptoi Abdullah ibn Mesudi shkoi tek ata. Edhe kur e pa nuk zun se ka Abdullah ibn Mesudi tek ata. Edhe i tha ju shkajni duke bë. Tha ne jemi vetmu tha ta adhurojmë tha Allah, ta përjasha shumë fitne. E i tha mirë, tha nëse ju tha këtu rrini, kush ka për me luftuar mikun? Kush ka për me luftuar mikun? Askush. Tha unë tha nuk dal për këtu derisa të kthenu në vendin tuaj. Thot Imam Mahmeti, thot nëse një njeri i arri një lajm për një njeri i cili ka dituri, për një njeri i cili ka veçori të mira, cilësi të mira, moral të mirë, le të shkon, le të njoftohet me ta, le të rri me ta, le të interesohet për ta, le të mbaj kontakte me ta, sepse do të ketë dobi nga ai. Tek ne me na ardh nuk na intereson shumë. Neve na intereson diçka. Kur cekët për dikant që ka pasuri, të parë jemi që dëshirojmë ta dinë fillimisht e parë sa pari ka. Na intereson kush është, ta gjejmë. Ose kur është pyetje diçka e dunjos, që na intereson. Ajo neve na intereson. Kurse tek parë ton ka qenë do të thotë krejtësisht do të thotë qetra. Thot Xhafer ibn Sulejman thot se e kam dëgjuar Malik ibn Dinar duke thënë, thotë nëse kisha pas mundësi që mos të fli, për shkak frikës nga dëshkimi i Allahut, që nëse fli do të vije natën duke flet, tha nuk do të kisha flet, dhe të kisha pasur njerëz ta shoh që ti përcjellin në për vende të ndryshme, dhe të shkojnë ti paralajmërojnë ata dhe që thonë zjarmi i xhenemit. Kaç që ti do thot këshill edhe paralajmërim se nëse nuk e adhurojnë Allahun do të vijë zjarmi i xhenemit. Kur që thonte Ibrahim ibn al-Ash'ath, thonte se dini me Fudal ibn Iyadin kur kishte xhenazë. Edhe kur kishte xhenazë tha aq shumë ta këshillonte, aq shumë ta çante, derisa nuk dihej do thot se ky njeri a është kit të shku për në ahiret apo çka është puna me ta. Kur shkonte te varrezat, ta afrohej, tha fillonte tha që çan, edhe sikur se tishte do thot mesin e vdekurve. Aq shumë do thot i piklua, aq shumë i mërzitur, do thot derisa njerëzit mendonin se ky njeri shaka. Sikur se më pasor për ahiretin me ta shpjegu ty ahiretin, aq shumë i mërzitur. Aq shumë do thot i piklum. Kur se thonte Shexha ibn al-Walid, thonte se dilja me Sufjan al-Thawrin, tha gjuha e tij nuk lodhej nga thirrja të mirë edhe nga ndalimi nga e keqja, edhe kur shkonim, edhe kur ktheheshim. Kurse për Imam e Zuhrin thuhet se nuk mjaftonte që jepte mësime, edhe u mësonte njerëzve hadithin, tha po dilte shkonte në shkretin edhe bante davet, me qëllim që ta përhape Khalid edhe mësin. Kurse thuhet për Ahmed el-Ghazali, vllavi e Imam Ghazalit, rahimullah, se dilte në për shkretina, në për vende periferi anësh, do thot me qëllim që njerëz të mëson apo njerëzve të mëson do thot fen Allahu. Kurse për Imam el-Khiraqi, thot Ibn Qudame rahimullah, thot se kam dëgjuar se shkaku i vdekjes së tij ka qenë thirrja e tij në të mirë, ndalimi nga e keqja, thot derisa e rrahën edhe derisa do thot e mbytën dhe për këtë arsye do thot mbroi jetë edhe kështu ka qenë në numri i shumë ulemave që kanë vdek duke përhapur do thot fen Allahu azza. Kurse thot Xhafer ibn Berkan thot se na shkruajti Omer ibn Abdulazizi edhe me një letër edhe na tha urdhëroj ushtarët e tu që e njohin fen, le të dalin edhe le ta përhapin atë të cilën u ka mësuar Allahu atyre në për xhami, në për vende, ta selam aleikum. Ka që kishte Omeri, Omer ibn Abdulazizi, shkurt, me qëllim ta bën me dije se le të përhapin do të thajnë mesin. Kurse ata Ibn Rabah edhe pse ishte mufti i Mekës, thonte se nëse shoh në shtëpinë time një shejtan, për mu thot është më mirë se sa me pa jastakin. Sepse me pa shejtan çka bën? E lufton, lëvizën apo kurse me pa jastakun çka bën? Bjefle, se të fëmijët. Kur ta shifsh, të parin se çka mendon do thot e para do thot është xhumi edhe ajo thot të nxit do thot për xhum. Kurse prositi Ibn al-Qasim Isa ibn Dinar edhe i tha, ta shkota në qytetet më të mëdha të Andalusit, edhe çdo qytet ta shpërhape mirësinë ta mos jetë shtëpi vetëm se ti në te do të ta përhapish fen e Allahut azza wa jall. Do thot besimtari duhet ta kupton një herë për gjithmonë. Daveti nuk është i lehtë. Daveti ka shumë sfida, ka shumë probleme. Edhe do të ballafaqohesh me shumë, do thot vështirësi, familja, rrethi, populli, shoqëria, sistemi, me gjitha keme pas problem. Sidomos nëse do thot ata janë kundërshtarët e tu. Imam Mahmeti, rahimullah, e dini rasti kur ka qenë problemi i tij me
çështjen e Kur'anit, ku kanë pretenduar do thotë qartë se Kur'ani është i krijuar. Imam Ahmeti nuk ka pranuar, pastaj ka thonë Kur'ani është fjalë Allah, nuk është i krijuar. E problemi më i madh ku e ka pas Imam Ahmeti? Me kënd e ka pas me musliman. Do thotë ata kanë qenë muslimanë, i kanë thonë vetes musliman. Edhe e kanë marrë, kanë mbyll. E rastin e tij shkurtimisht po e ceke e përcjell djali i tij Salih për babën e vet. Thotë se Mu'tasimi Imam Malikun kur e shef, Imam Ahmedin kur e shef, për shkak se nuk pranonte që të thotë se Kur'ani është i krijuar, i urdhëroi dy veta, të cilët kanë qenë që i kanë rrejë njerëzit, që të marrin ta rrehin Imam Ahmedin. Edhe e kanë rrejë do thotë me kamxhik apo me shaka kanë qenë do thotë forta. Edhe thotë Mu'tasimi, do thotë Mu'tasimi ulet, khalife emiri muslimanëve, edhe e shikon Imam Ahmedin. Edhe i jep urdhër shërtorit, ushtarit e tij thotë merre thotë edhe rreh. Imam Ahmedi thotë vinte edhe i mshonte dy herë. Edhe i thonte Mu'tasimi, i thonte forcoje, shtrëngoje, Allahu ta kput dorën. Ma shumë, biri. Tha u kthente, shkonte qetri, tha vinte qetri. Edhe tha, edhe ai më mshonte tha dy. Derisa tha u ngrita Mu'tasimi atë tha te koka ime. Edhe më tha o Ahmed, ke për me vro vetëm kështu, ke për me mbyt. Thonë pashallahu, tha jam i mëshirshëm tha me ty. Tha nuk du tha ti për me mbyt vetëm. Thuaj që Kur'ani është i krijuar, më krij puna. Imam Ahmedi nuk folte. Njerëzit anësh ka i kishte, i thonin o emir, mos e lo vetën. Mbyte, gjaku i tij është në qafën time. Mbyte, mos e lo vetën. Në thoshin disa i thonin o emir, po agjeron, je duke agjeru, kurse diell, mos e lo vetën, mbyte, më shpejt. Heke qafës. Edhe i thonin disa mirë për ty, halifjat ka orte koka për të rinë. Edhe po të thot, prano. Thuj, Imam Ahmedi çfarë thonte? I thonte, më sjellni diçka nga Kur'ani edhe nga Suneti i pejgamberit Allahut azza xal, unë kam për me thonë me ta. U largu Mu'tasimi, u ktheu ul prap. Dha urdhër edhe njerëz që të marrin ta rrehin. Edhe morën e rrehen prap. Sa i binte njëri, thonte Allahu, thonte ma fort, Allahu ta kput dorën. Ktheheshte qetri, edhe një herë. Prap u ngrit Mu'tasimi i tha, o Ahmed. Pa prano, fol. Prano që të liroj. Vetëm se thuj do thot kaq. Kur'ani është i krijuar, më kry puna. Imam Ahmedi nuk pranonte. Derisa thot Imam Ahmedi aq shumë do thot e rrahën. Se filloi do thot të lodhet, gjak, edhe i tha o emiri muslimanëve. Para mendon, emiri muslimanëve, edhe pse e kanë rreh. Emiri muslimanëve. Tha o emiri muslimanëve. Tha sjellni tha diçka nga libri i Allahut azza wa jall. Atëherë u kthim Mu'tasimi, edhe ata filluan ta rrehin atë shumë derisa thot Imam Maliku tha u pa vetdijen. Edhe nuk ka ditë as se ku është, as se çka kanë bërë. Mirë po e kishin pas liru. Kur e kanë pasë s'ka me ta e kanë liru. Edhe pastaj do thot kur i del do thot ai vetdia i kthehej do thot mamun thot se e kanë marrë kanë çu do thot te Isak ibn Ibrahimi, thot e ka fal namazin e drekës, thot doli dhe na fali thot namazin e drekës Ibn Sema. Edhe tha, mas i dha, tha selam, tha se e po, tha se gjaki ta më kështë pas rredh. Edhe më tha, kështu tha i fal, i thash Omeri, ash fal, edhe gjaki nga plagët që, kër e kanë plagos, ta i kanë rridh. Edhe pasaj tha, miru, edhe thot bili i ti, se baba jem 28 muaj ka qenë burgim. Do thot, prej momenti kër e kanë marrë, edhe e kanë rrej, edhe e kanë burgos, 28 muaj ka qenë, do thot burgim, nuk ka prano. Disa nga shokët e ti, kanë rrallë, në atë aspekt do thot kanë qenë situatë do thot njëtë si kur që Imam Ahmedi mirë, po Imam Ahmedi ka qëndru. E ata do thot jo se kanë deviju, ose jo se kanë një shumë parimet e tyre, po do thot e kanë përdor një lehtësim që o lehtëson atyra Allah Zogjel. E në këtë ras Imam Ahmedi nuk ka pranu. Thojnë ulema pse. Për arsye se Imam Ahmedi ka qenë njeri ku krejt ummeti ka pas shin kaj. Nëse lishon të pej Imam Ahmedin këtë mesele, atëherë njerëzit do të pasoni Imam Ahmedin. E ka ditë shumë mirë Imam Ahmedi këtë gjë. E për këtë arsye ka përqendru, është përqendru. Edhe ka ndejt fort, nuk ka ndru, ose nuk i ka ndëshu panimin, bindjen e tij.
Edhe me këtë do thotë ma vonë ndryshon sistemi, dhije do thotë khalifja tjetër, Muhamedi shpallët imam i sunnetit. Allah Zogjel ja kompenzoi gjithë ato mundime që i kishte Muhamedi. E do thotë që patjetër duhet do thotë vështirësi. Patjetër do thotë duhet mi kalu gjithë ato për me arritën deri tek ajo të cilën ti e do. Rruga e Davidit është rrugë me therrë, nuk është rrugë me qelime. Qelim kush mendon ndokush unë tash po dal po thirri, vallai ndokush nuk ka për më shoh, nuk ka për më ofenduan, vallai familja s'po më do, baba s'po më do, nona s'po më do, familja po më gustojnë, kët po ma bojnë, atë po ma bojnë, po ma shojnë mekrën, po ma shojnë bulesën, po ti çka doshte? Ti doshte këtë më thon mashallah, hajde mirë, elhamdulillah, këtë namaz i bovimja. Nuk thonë, askush nuk e thotë. Ti dush me lexoje pak mirë historinë e pejgamberit të Allahut. Lexoni histori pak më shumë. Se kur lexoni histori më shumë keni për me pa se si kanë qenë vështirësitë e pejgamberit të Allahut. Pita Adem alayhis salam. Gjithë ato mundime, Nuhi, pastaj Ibrahimin e hedhën zjarr. Pastaj Ismaili do thotë e pranoi veten që të flijohet kurban. Pejgamberi i Allahut sa vështirësi pat, Musa alayhis salam, etj. Do thotë që paqëtër besimtari duhet ta kupton se kjo jetë ose kjo rrugë nuk është rrugë do thotë ku tet presin lule, është rrugë ku tet do thotë presin therra. Andaj duhet që ta përgatitish veten tënde do thotë shumë mirë. Thot Imam Eba Ismail Abdullah ibn Muhammad el-Ansari, thot se 3 herë thot ma kanë du të shpaten me mbyt qaf. 3 herë, vrasje. Thot nuk më kanë thonë thot ndroj me dhebin, jo, mendimin binjët e tu, jo. Më kanë thonë vetëm se hesht kundrejt armiku tanë. Thot kanë thonë nuk heshti. Por arsye sepse ka folë, ka thirë do të mirë, kur e ka posa e ka keq që ka thonë gabim e ke, kur e ka posa është bidat i ka thonë bidat është, nuk ka hesht. E kjo do thot i ka kushtu, thot 5 herë thot kanë qenë do thot, ose kanë qenë do thot rrezik jetë. Keni dhe ju gjithë për xhamatin teblik. Xhamati teblik është xhamati i cili do thot në esencë kanë shumë gabime. Qoftë do thot në aspektin e akidës, qoftë në aspektin do thot sjelljeve kështu me radhë, sidoqë në aspektin do thot në përgjithësi të fesë Allahu xhen. Xhamati teblik janë xhamat do thot ku varet do thot prej vendit ku jetojnë dikohen edhe bindje që i ka do thot popullata ku jeton prej muslimanëve. Ka mundsi me gjithë do thot me besim më afër sunetit, ka për atyre që janë devijuar, ka për atyre që janë dalëm do thot që i bëjnë do thot gabimit e tyre arrin deri në shirk. Për këtë arsye thonë ulemat, nëse shkon me një xhami, ku është xhamati teblik? Thonë a lejohet më fal apo jo? Thonë nëse bidatet e tyre e arrin gradën e shirkut nuk lejohet që të falet pas tyre. Nëse bidatet e tyre nuk e arrin gradën e shirkut, lejohet që të falet pas tyre. Xhamati teblik e ka një të mirë. E ka një cilësi të mirë. E kanë Davidin. Thirrin në fen Allahu Azza wa Jalla. E keni pa shumë mirë. Do shta keni ndejt. Ju ka dhënë rastin me pa dhe me ndejt me ta. Nuk kanë dituri, mirë po e kanë një të mirë. Janë të butë, sjellshëm, edhe shumë njerëz kanë qenë sebeb që të binë xhami. Do thotë janë xhamati i cili thrasin në fen Allahut. Edhe në vazhdimsi do thotë sjellin fytyra të reja në xhami. Për shkak sjelljes, edukatës që e kanë. Edhe do thotë lëvizshmërisë që e kanë. Lëvizin shumë, hecin shumë, nuk pritojnë. Pavarësisht e keni pa si vishen, edhe kreti shajnë ofendojnë, prapë nuk mërziten. E kanë këtë cilësi do thotë e kanë të mirë. Thot njërit e cek për ta, thot se ula me një xhami dhe fillova të njofton, edhe tha që e kam emrin El Hajj Wahiduddin. Sa vjet i ke? 70 vjet. Në esencë i kishte 70 vjet, tregtar. Mirë po kur e pyetëm sa vjet i ke, ta i kam 9 vjet. Po si ka mos i 9 vjet më pasën ti? 70 dhe plak 9 vjet, ta polu me neve. Ai tha 61 vjet nuk kam qenë në Islam, nuk kam qenë udhëzuar. Tha që 9 vjet ta kam filluar me këtë dalë. Do thotë që 9 vjet kam lind, që 9 vjet po jetoj. Tha dhe këshillët tha që na jepte tha neve, ishin do thotë mos e humni jetën e juaj në gjëra të kota. Kjo është këshilla e tij. Kurse cekët për një çetër, një emir i tyre, i than pse ju po shkoni në për kafe, në për diskoteka, që i keni pasë hin ata në kafe, në diskoteka, smërziten. Pse po shkoni në për kafe, në për diskoteka? I tha kështu. Tha keni pa tha kur e kita një smut në shtëpi. Tha nëse i smuti është në shtëpinë e ju, çka keni me bëu me ta? Tha nëse është lehtë i smut, ta shkon ta vetë doktori. Nëse është rand i smut, ta e thirrni doktorin te shtëpia, e ta ngot. Na i shkojmë ta në kafe tha se imoni ta e kanë smut shumë. Zemra ta e kanë ta smut shumë. Na jemi sikur se doktori kur i shkon në shtëpi,
Ta na ju shkojmë aty në përkave, se ata si kanë punë askund, e tha na shkojmë që të thirrimi do thotë në fenë e Allahut të zgjën. Kurse cekët për njërin prej tyre kishte pas dalë në një prej qyteteve të Evropës, edhe shef mashull e femër i ka treguar ndoshta dukur se është musliman. Tu pi alkool. Edhe kur e shef shkon e këshillon. Fillon që t'i fole për fe, ta këshilloje, ti thoj jo kështu, derisa do thotë ai preket, edhe kur preket i thot hajde me mua xhami. E ka pa fytyrë, e ka pa sa shpreh, edhe ta shfrytëzoi shancën, i ka thonë hajde me mua xhami. Edhe kur do me marr për xhami, ajo gruaja janë që përdore se le. Tash kë ngren për xhami, ajo ngren për me ndejt me ta në kafe, me piraki. Thot unë ngrej, ajo ngrej, edhe në fund ki më i fort burr, edhe merr dhe ngren atë, thot edhe mora e çova në xhami, jam mëson abdesin, jam mëson namazin, edhe thot prej atë ditë ai njeriu filloi që falet edhe përmirësoi do të pendimin e tij. Do thot janë njerëz janë me sjelljet e tyre janë interesant, i afrojnë zemrat. Janë të butë. Jo keni pa pavarësisht që thot i shajnë, i pshtin, e ofendojnë, nuk mërzitet. Krejt i përballon për shkak për Allah. Krejt i përballon për Allah, thot për Allah. Gjitha ka raste kam dëgjuar do thot ku ka shkuj, ka trohit deri ja kanë çel derën, ka thirr feja kam shumë shpull. Ai s'ka lëviz, ç'është. Edhe një herë çel derën e shef aty. Ti para mendoj me tor me të rreth duke i shpull. Me tharon i shpull, me ta mshun i shpull baba mas xhami nuk vjen. Ata përkundrazi, veç jep më shumë motiv që thirrin fenë Allahut. Thot njëri prej tyre i përdorin do thot metoda i thot në aspekt sigurisht me qenë zbulime dave. Thot njëri prej tyre thot ka dëgjuar për një mjek i cili ka qenë i njohur. Edhe shkon te mjeku e pagunat për me të mjeku edhe kur him ai thot doktori mi shakie, thot s'kam kusha. Po pse kjo? Thot ka marrë me bodavet. Edhe janë nisi bodavet doktori. Edhe i fol, deri ta ceka thot i zbutet zemra, edhe doktori i thot masi i zbutet zemra, i thot ato para isha i ki marrë, po thot merri se mos i kontrollova thot që thot moj se ta humba kohën tani. Kjo para që ti dhash ishin për shkak kohës tani. Mirë po ai e realizoi do thot atë qëllimin e tij, i bën i davet atij. Do thot janë xhamot interesant. Mirë po do thot çështën e bindjeve, çështën e besimit kanë divime shumë dhe nuk lejohet do thot që njëri që do thot xhamot i tyre. Edhe amir po si xhamat ka hajr në atë aspekt do thot se thirrin fenë Allahut, edhe është një mirë që ta sjellë njeriu në xhami, nëse ta sjellë atë shfrytëzohet çantën që t'jam mësoj fenë Allahut azh, edhe do thot ka për fe ashtu siç duhet. Unë pata pasek njerë me një ligjërat për Sheikh Ali Tantawi rahimahullah për Halep. Do thot Halepin e sodit ku luftohet Siria. Halepi është qytet do thot i Sirisë i njohur dietar. Thot Ali Tantawi cek një rast shumë interesant në xhami. Thot kur hina ta falin namazin ta poshë njëri, unë e njefsha pas ai njëri është i devijuar. Nuk e respekton prindin e pi alkoolin, ka motën, e kanë prezant pi shtëpie. Si ka mundsi me qenë xhami. Shkova i afrova dhe i thash ai e tha ti? I thash ai tha po. Po thash elhamdulillah që janë shouzu. Ta po kush ke sebeb? Ta sebeb ta ka qenë një plak, një hoxh, ta i cili erdhi tha në diskotek edhe na këshilloi. Unë i thash si ka mundsi, si ka hyrë deri në barra që në diskotek. Ta po një ditë prej ditëve tha përpos xhamis, afër xhamis ku ka qenë imam, tha erdh edhe ka dëgjuar se ka njerëz që shkojnë, edhe aty dalin do thot femra lakuriç, edhe prezantohen para atyre kthej, ata rrinë dhe shikojnë. Edhe kur ka dëgjuar ashtu a çudit, edhe i ka thonë xhamotit i ka thonë po një mëna, ti thit me fenë Allahut. Tregojmë se haram është. I kanë thonë jo hoç, si ka mundsi me një atë ti ku di ushka, nuk ka mundsi ata të dëgjojnë, nuk lajnë. Edhe ta shkum, ta pronari dul edhe i tham çështu. Ku po shkon? Tha, na jep leje që të hyjmë tin me fenë Allahut. Edhe u çudi që nisi me qesh. Pse ta më i thatë. Tha nëse më lejon tha do të. A ditë tha nuk na la, mirë po tha ja pagujtëm tha ditën komplet sa pore kushton hymjet që të nesërmit në vend atyre femrave dale hoxha. Edhe atë nesërmit tha u mbledhën tha ata burra, tha hinë tha brenda aty, ta shpritin me dal femrat lakuriç. Tha kur del thaj hoxh me mjekët, i del përpara. Edhe fillojnë ta shikojnë njëri me tjetrin thonë ki garan po tallet. Është diçka loj. Edhe tha më ka rikë na filloi. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ja nisim. Elhamdulillah. Allahu çoj salavat e pejgamberit Allahu. Ja nisën ta krejt çolla tha me qish. Edhe u ngrita njëri prej onës e i tha shumë i tha të dëgjojmë shpërthon. Edhe filloi do thot ai më këshillu. Për fjalët që i ka thënë ja thon o ju njerëz. Tha ju jetu ta gjat edhe i bëta mëkat Allahut ta shumë. Ku shkoi tha kënaqësia e gjunojt të juaj. Kënaqësia e gjunojt të juaj ta shkoi kurse fletushket e juve tha unzin.
Tha, o ju njerëzit, tha, ditën e kiametit, tha, keni për më pyeta për ta. Do të vijë tha një ditë kur do të shkatërrohet çdo gjë përveç se fytyra e Allahut azza. O ju njerëzit, tha, nëse ju tha i shikoni tha veprat e juaja, deri ku do të çojnë tha ato. Tha, nuk po keni mundësi tha duroni zjarmin e dunjas, e cila është një prej 70 pjesëve zjarmit xhenemit. E si do të jetë tha zjarmi i xhenemit atje. E kështu vazhdoi do të këshillon derisa thuhet që krejt fillua që çajna u penduan. E një prej atyre do kanë qenë. Sebeb ai do thot i cili ra edhe u pendua ose sot në xhami. E do thot po mos kishte qenë ky njeri sebeb, padyshim do thot se nuk kishin për me arruar në xhami. Shiko, shkurt. Duhet me ta turp për Allah të zotëgjel. Jo besimtarët. Ata që e din se do t'hin xhenem në vazhdimësi, thirin kotën e tyre, edhe nuk mërzitën. Edhe ata pa pare, pa kurgjo, i sakrifikojnë gjitha. Shikoni në Afrikë se sa njeriu dëshiron me fejnë e tyre që të deporton deri aty të thërën fejnë. Çuditeni, mahniteni. Shikoni, lexoni, do thot, çështjet e thirrjeve që i bojnë. Vetëm keni me pa thirrset e tyre se sa sakrifikojnë për me thirr në kotën e tyre që gjenden ata. Sa njeri punon gjëra të cilat janë ndoshta kota, ndoshta nuk i bëjnë dobi përveç se atij ose një rrethi. Mirë, po ai nuk e fiton xhenetin Allahut. Edhe gjithë mundin e jetë për hir të vendit, për hir pozitës, për hir të filonit, halonit, mirë, po do thot nuk e fiton xhenetin. Nuk do thot është një prej, nuk është do thot thjesht nuk është musliman. Ti musliman, elhamdulillah. Allahu t'i ka dhënë gjithë ato mira. A nuk janë tu që ti të sakrifikosh pak diçka që thirrish në mirësi, edhe pse di që Allahu ka garantuar që ti ke më qenë do të thotë një prej banorëve të xhenetit, nëse ti i respekton ligjet e Allahut. Dëgjoni këto dy shembuj do të përfundojmë me këtë melin e Allahut. Dy shembuj për njerëzit të cilët do thotë kanë sakrifikuar. Shikoni sa kanë sakrifikuar. Për çka? I pari për atyre është një njeri i cili ka pas emrin Houston, në Amerikë. Del vitin 1830 para Kongresit Amerikan. Për shkak dialogu që e ka pas me indianët, i ka bind që ta nënshkruajë një marrëveshje me qeverinë e Amerikës që të qetësohet situata. Thuhet se aq bukur flet para Kongresit të Amerikës që të folurit e tij ka qenë do thotë diçka magje, do thotë sikur se magji. I ka magjeps njerëzit, nuk ka pas fjalë të se ka përsërit dy herë. Kur dëgjon kryetari i Amerikës atëherë, edhe i thot eja këtu. Thot kam dëgjuar për ty se ti je kështu dhe kështu. Dëshiroj që ti të shkosh deri në Teksas. Teksasi atëherë ka qenë në Meksikën. Edhe ti ta ndash nga Meksika dhe ta bashkosh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për arsye se ardhmëria e Amerikës varet shumë nga Teksasi. Tha më jep njerëzit dhe më jep parë, do të shkoj do ta kryej këtë marrë. Thonë me pas parë edhe njerëzit nuk kishte me thirrti. Pa parë, pa njerëz. Dëgjoni, pa parë, pa njerëz. Tha një njeri me ty do të vijë vetëm ta kalojë urën ose ta kalojë do thotë me ty ta kalojë lumin Mississippi, pastaj kthehet ti vet. Pranon. Shkon, niset, shkon hyn në Teksas. Kur hyn në Teksas, në qytetin e parë e hap një mektebe avokati, do thotë kancelari zyre të avokatit, bëhet avokat atje. Atë shumë ka pas aftësi me gjuhë, derisa të pafajshmin e ka bot do thotë fajtor, kurse fajtorin e ka bot pafajshëm. Fillon që t'i bin njerëzit t'i vetëdyson sipas atij t'u ambjell idenë se duhet që Teksasi ndahet nga Meksika. Edhe formon një lëvizje derisa ashtu ndodh. Teksasi ndahet nga Meksika. Pa kohë fillon do thotë që të rrasin bashkimin e Teksasit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe e bin për një kohë shkurt, pas disa viteve për shumë pak kohë, kthehet në Amerikë, ja dorëzon kryetarit të Amerikës qetësin e Teksasit. E për hir të veprës që e bëri ky njeri, i lan në qytetit emrin Houston, i cili sot është do thotë në Teksas, shteti i Teksasit. Sot e madit e ka emrin do thotë Houston. Houston është vendi i naftës, është vendi do thotë i njohur i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për çka e bëni? Për Allah? Jo. E bëni do thotë për interesin e kujt? E shtetit. Kjo është e mirë, elhamdulillah. Edhe kjo është mirë. Ka punu për interesin e popullit. Mirë po, do thotë ti si musliman, ti e ke plus shtesë, një ambicie. Se kur ta bësh për Allah, dije se çka pret.
Edhe ky rast i dytë është për rastin e një japonezi i quajtur Usahir. E dërgon shteti i Japonisë për me mësu në Hamburg, Universitetin e Hamburgit për me mësu, për me studiu do të thotë studimet e larta në mekanik. Me qëllim që të kthehet në Japoni edhe të fillojë që të ndërtojnë në Japoni motora. Në atë periudhë nuk ka qenë Japonia e tillë. Edhe fillon thotë kur shkova thotë në Universitetin e Hamburgit thotë doktorët ata do thotë profesorët i japin libra këtë teori me mësu do thotë bazat e mekanikës, si duhet punohet, si duhet vëkoll, kështu, ta i mësova gjitha teoritë. Mirë po tha problem tha se nuk disha tha praks. A dëshira ime më e madhe tha ishte të marr ta ndërtoj një motor të vogël. Tha shka me bë një ditë prej ditëve tha e lexova se ishte një panel i motorëve të Italisë. Tha dhe këtë rrodhën tha shka e pata tha shkova tha e blejta tha një. Kur e ndova tha përpara meje, tha sikur se më marr me ndu një diamant. Qatë shumë do të qef i madh. Tha dhe ja vendova kush vetes teme të marr çdo pjesë që e ka i motor të marr ta çeli edhe në fund ta kthej prap edhe ta dhezi. 3 ditë, 3 natë, një henditje thash na bu. Gjum shumë pak. Derisa e mirsha çdo pjesë të motorit, e mirsha, e nxjerrsha, e shkruajsha e vizatojsha edhe me numër që mos ta hupi. Pas 3 ditëve tha e heka krejt pjesë edhe montova prap e rreza ta gëzimi më i madh në dunjë. Për mua, e bën një punë shumë të madhe. Ta më njerë shkova e lajmërova përfaqësuesin e tyre çka ka qenë do thot për ata studentë që e kanë dërguar do thot jashtë, sikur se edukator shpirtëror për ata që kanë qenë. Pikëzimi i madh kur i thash, atëherë ma pruni një motor edhe më tha ky motor është i prisht. Merre çela e kishte ku defekti. Tha e mora tha e çela. Tha brenda disa ditë për 10 ditë. Tha e mora tha ja gjeta tha problemin ku e ka. 3 pjesa kishin pasur defekt, tha i mora tha vetë i ndreqa edhe i ktheva tha motori tha punoj. Punë e madhe, u gëzu shumë. Atëri tha tash, ta fillon tha ti vetë me prodhu pjesë. E tash tha unë tha shkova tha na për fabrika, të aluminit, të hekerit, bakrit, tha u bona tha qirak, punëtor. Edhe pse isha tha prej familje samurajve, familje e madhe, do thot me respekt në Japoni. Tha aq i thjesht, punëtor, qirak. Vetëm që të mësoj se si me marr me ndërtu, ta shohë si bëhet hekri, si bëhet metali, si bëhet ajo pjesa. Derisa tha kështu tha fillova me vite. Tha derisa mori vesh tha Mikado tha imperatori i Japonisë për mu, tha dhe më dërgoi tha të holla tha deri në vend, tha me qëllim që të kem pare për mësime, tha krejt pare tha shka i pata, tha bleta tha makina, bleta tha pjesë, bleta tha alete, me qëllim që t'i çoj të më thonë Japoni edhe këtem 8 vite, kështu prej 10 deri 5 motor në ditë ka mësu. 8 vite, prej 10 deri 15 orë ka mësu. Ti shërbej Japonisë, ti shërbej popullit Japonit. Edhe kthehet pas 8 viteve, do të kërkoj imperatori Japonisë takim me mua. Tha nuk pranova. I thash, takimi im me ta do të jetë vetëm atëherë kur unë do ta marr, do ta prodhoj një motor i cili do të shkruante Made in Japan. Made in Japan. Çaq. I jonit, jo i gjermanit apo italian, jo. 9 vjet tha. 9 vjet pas 9 viteve ta shkova ta takoj imperatorin. Me vete tha i mora ato punëtor edhe 10 motora tha i qumta te ai. Me gjithë pjesë, kur i qumta te ai, imperatori tha nuk kam dëgjuar tha muzikë më të ëmbël në jetën time se sa zëri i këtyre motoreve që sot po del prej motorit i cili është prodhuar në Japan edhe krejt është japonit. Nuk ka asnjë pjesë i cili ka për jashtë. Edhe do thot atëherë unë realizova qëllimin. Tha unë e mësova se fshehtësia e Evropës sa qenë ka tha këtu. Tha unë e solla tha fshehtësi edhe fuqinë e Evropës në Japan, tha prej Japonit tha sot Japoni tha peçoj me thon perandim. E kështu do thot sakrifikoj 15 orë për me mësu, për me shërbi Japonit. Ti 1 orë për me shërbi popullit tan nuk ke mundsi me mësu. 1 orë gjen bazim ul edhe me dëgju ose me lexu. Po paramendoni se sa të thirrcat që thirrin në Jehovë, se qetri, ditë e natë, edhe pse janë të kotë, nuk ndalen për me thirr. Ti kur e di se drejt, edhe e di se kjo është rruga Allahu xhel, edhe e di se kjo është hajt e nisi, nuk i hesas 2 hapa për fen Allahu xhel. E andaj do thot besimtari duhet që të shton ambicet e tij. Në ambicet e tij me lejen e Allahut do të arrijë shumë grada dhe shumë mirësi. Ai edhe shoqëria ku jeton. Ai, kjo është shkurtimisht për sa i përket do thot kësaj fushë. E lusë Allah në gjell që Allah të në banë për atyre që thrasmi në hajt edhe mesi edhe lusë Allah që të në banë për ullëzurve. E lusë Allah në gjell që Allah në gjell të banë sebeb për hajt edhe për mesi, jo për shër edhe për probleme dhe për fitne. E lusë Allah në gjell që Allah
të devijuarit Allahu t'i udhëzon, të udhëzuarit Allahu t'i forcon, edhe lut Allahun azza wa jall që Allahu gjithë muslimanët të udhëzon për ka hajri mesia dhe të mëshiron të gjallë të vdekëve. Kullu qawli wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.